Он дозвав козак? Капитан, а ми дати слышу, тоже идем. О, козак, капитан, ти. Я пришел, пойду. Ну, как, якщо буду лишити, хорош, ну, спрошу. Ти кем сам? О, козак, а куда эмиссионы, я даже не на эмиссионы, так куда мы чудичим, че будет как на одной ер, не стоит. Пляй, веди, якщо. Вот, пляй, фит, мы же мы ходим, бой, а куда? Мы мрава, как бы, лайф. Në televizion nuk e di ku kam për të rritë, po. Për momentin jam këtu. Edhe për herë do jam këtu në Instagram, nuk do ta lej kur. Unë ashtu tash. Ti ke për të thënë, kozak, ti je një nga emisionet më të çuditshëm që ka në Shqipëri. Edhe emisioni më i çuditshëm që ka parë dhe normal zemër thotë e meriton e kuptoj. Edhe e meriton që më ka falendëruar, ka të po. Po, jo, po vazhdo fole nga e para. Vazhdo jepi. Shikojnë dhe shi. Kozak ka mërë të një puthja, apo jo? Në më të të po. Po mërë të e mërë, në ashtë po këtë gjonë që mërë të e. Bashto. Unë të mërë mërë të po, gjithë. Më të po? Jo, bashto. E mërë të në, apo jo? Shiko, ato t'i jesi maj mend, po. Dizë si, Kozak është shumë djali mirë, shumë i mirë. Është shumë i së përdushë. E shumë nuk djelë si tjerë. Si ta kështë në live. Po, dizë si. Edhe që më ka supportu për herë, më ka komplimentu, nuk më ka shajt asë i herë, dhe nga gjithë to që më keni shajt e kështu, se di, ose gjithë shani që më. Po, edhe, që më rritë një pusje, dhe gjithë mom ka pëlqy, edhe... Re, po kështu, ato... Gjithë mom ka lavtru, nuk më ka adin në kohë. Po, po, fizikisht, ato zhatë, këtë qirë, kozako, a, më rëmë shpje, se ka thane e në tru. Po, se ka në tru për se... E ka thane në herë, bura, ha, rëthu i të vërtej edhe më rëshpje. Ore, nuk është përma që minohë atë e punë. Dhune, e kam minohë, kur të kam pa e shijarë. Po, okej, ju që ma dhe minohë. Ta është kapar dhe jërë, për vdjek e këtë qërë. Normal që e kam thënë, ti, a të thëmë për mu. Hajde më putë, thani, thëtë njoni, se në qave karinë. E të thuj fjallë. Ore, që fjallërë jo i herë. Mirë, mirë, vazhdo, okej. Putë e putë e zemër, thasë të kam shvje, e shumë bëtë e mjëtë. Vazhdo. Me mu, s'ka kërë. Po, ashtu, s'ka pjetë, s'ka më të ndavu. Shatë, e i mobet. Jebi, atë në putë jërë. Më rëpë shpjë, të jeshtë këtë për sport, të du tëmë. Ata putë? Arsë në qave kajnë ata putë, thëtë. Ata më rëtë. Të bojë, të ato në kastit. Pa, dhe se në është qia, mozë. Dhe që a, dhe më putë, më në rruj karin shumë. A, më shumë, si se të bënë i gjohë, bërë se kej orë, më rëpë shpije. Thuj edhe fjallët, thuj. I thash. Jo, thuj dhe jërë, pëse nuk i në gjohë, bërë. I thash. Thuj. I thash. Oke. Okay. A, më shumë, që të bërë? Ma, së kush po zavë, që ti bërë? A, dhe më rëpë, kërë skuqët, kërë rruj karin, më shumë. Të pos me të kërë! Në modrën s'kam turë për asë që hadë e më në shokin ku. Hadë e më në pudër, ti ke turë për shumë. Rëpë të shumë. Serena live të më pudë. Ti ke turë për shumë pudë. Kërë rukarën unë jam patë, dhe këtë rëmë. Kërë rukarën unë kërë i kashë të rukë. Kërë i kashë të rukë. Në e të më shkërë këtë këtët, e hadë e më në... E, kam sërë zirë. Unë s'kam turë për shumë. Qo me pas trup më rëpë, më rëpë shumë, nëmë super... Jo, më kusha rruka. Unë kam super emision, nërmër që më në ka darë turku me kohë më shumë, kusha gode. Ate, thuj edhe jërë fjallë të shokë se kanë një njërës tjerë, ate marë këtë ma... Jo, ja, da shi këtë marë këtë në këshumë. Ha, vazhdo. Pa. Folë pra. Ora. Asë në qave ka e në mërë, që a ke puthi rëpë, dhe ku të dëtë me... Ma thesh me fjallë me atë pu thamë si deshe më shumë. Po, da, po, du më të thash, ha? Shoku, du të thash shumë, da. Në më dohën. A ti thash bjerë. Ta thash i herë. Ti thash fjale që deshe. Ti du thash ko zaka me të në rëmë. Ma, shumë e më buhë. A du të në kaqë. Jebi. Po, mi së vjeti për të një tonë. Po, bjerë edhe je. Serena Sule, jeni nga femat më të mira. Po, dhe jeni nga femat që ja motën s'kam shumë të thamë. Kozako më rriton fusje? Gjithë do t'a fusje. Qo ajte më shok, atë e? Dini ku atë dorën, unë do rikë shua ku do për shqeftimit i du vishë në pudër. Hapra këta! Jo mërë, s'du me u këthy, du t'menet, unë u këthash me e dorën. Po ti ma morë dorën t'i mu.
duhet më, edhe ti duhet vish ta. Po do të fesh edhe ti. Po. Po, valla ja. Mua. Normal, e, po çaj sta ajo çastu e. Merë shpi, shumë shumë, merë shpi. Boj, i puthje të mamë, thëve më shështurë, merë shpi, franceze, më vdek më da. Bolishtë puthja fa. Që është ta, merë shpi, më vdek shë në pëtamë së i puthje franceze, që se ke bëne. Vëshë rirë, merë shpi, e prit, është shumë, merë shpi. Po amër për kokë më amër, a ke turë, bro, da. Shë jo më dhe në Francë, puthje në për ditë, më shë, po me rëp shpije nuk ka orë puthen, me rëp shpije nuk jam të të rajt puthen për ditë në Francë. Qështu? Po jo është tuar, jo, jo me mputhe, rrije, rrije, këshu me hunë është nga. Me rëp shpije, këshu puthen në Francë. Jo me mputhe, thimu. Kushtë atë vështu? Po me rëp shpije që është të puthe në rëp. Puthe me dhapi, ja me dhapë se mund të këtë kalamaj e gjënë është, nuk e në qëtë. Edhe ka të bona thjesht për shef, a kuptan, nuk është të du me putë të dyre kozi. Jo, më rëpë shpije, puthja franceza është, a di që është e bugurë, shive, thëm këne, që është këshurë. Këtë me më vabë, po tak, po jo me më vabë, o të da, po rri, rrë më së më vabë, rri, rri, a kuptan, rri mërë thjesht, a kuptan, së kërë s'ka si që, orë është takim, a kuptan, tjep dore, shif tu, tjep dore, në, shive, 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 tjep dore, thëm këshu, orë më së më vabë ty, ty me shri, a dhe a bëm shu. Më rëpë shpiju, këshu është takimi në Francë, në të shmëti. Sa e bukë që kemë takimi? Më rëpë shpiju, të putë super pila, më. Të ne të talë kare, të putë kretë... Të talë kare në Shqipëri. Të talë kare, të putë kretë Francën.